Une i kom do vica qëtu, tha i vetmi rast, tha, kur kom kesh, tu kajt. A ju ka ndu nërë, ka ndu tu kajt edhe mu tu kesh. Tha, thash pse? Tha, o, kun më rreke baba me kajsh, tha i bishim pantullat. A dhe se ai ku të nxirë, që është? E, ta kum qia të nomë, ta i bimë. Ne na të sjellë, kena të i mojë këtu, aty. Ku me ditë, s'ka pas baba ki brek, baba, heq. Një do baba që të rinë cullak. Gruja, pja bën burit, shpirt, mi pas 30 minutat e fundit. Në t'jetës, çka kishe bo? Atë në 30 minutat e fundit t'jetës, çka kishe bo? Buri tha, kisha bo, tha, seks me ty. Tha e 29 tjerat? Oh, një minutë. Një ditë lekota. I kish dek gruja njonit, edhe kish vendos me shku me lyp një gru tjetër, edhe thash kur po shkon aty, pjo thot, ka dek gruja, edhe po m'vyn një gru tjetër, me mi kqyr fmit, edhe mi nejt pak punt, punt të shpisë, atë mi nejt gati ka pak, kur po qohet ai vllai asaj, tha, ka zë drejt, tha që edhe ki me qi ka pak. Edhe në kësha si fora, edhe mi kqyr fmit, punt të shpisë, anë e këne, ka zë drejt, tha që ki me qi ka pak, po dhe, edhe në lejë këto sene. Edhe qështu, ka që ishte me barcoletat për sonte, e na e kemi sonte një musafir pas marketingut, kthehemi me musafirin e sontëm.